Këshilli Kombëtar i personave me aftësi të kufizuar ka përshëndetur qëndrimin e OKB-s për të drejtat e njeriut lidhur me gjendjen e të drejtave të PAK në Shqipëri. Kryetari PAK Sinan Tafaj tha se ndihet i lumtur që OKB ka kërkuar rikthimin e të drejtave të kësaj kategorie në vendin tonë. Gjendja e vështirë ekonomike e personave me aftësi të kufizuar është çështja kryesore që duhet të merret në konsiderat nga qeveria e re, është shprehur Tafaj. Ne nuk jemi të lumtur me këtë gjendje, por jemi të lumtur me konstatimet e Komitetit të drejtave të njeriut të OKB-s dhe me faktin që janë provuar të gjitha pretendimet tona lidhur me shkeljet të drejtave dhe me regresin e situatës tonë ekonomike gjatë tyre viteve të fundit. Komiteti drejtave të njeriut ka parashtuar si një nga çështjet kryesore gjendën e vështirë ekonomike në cilën ndodhen personat me aftësi të kufizuar dhe kërkon shtetit palë pra qeverisë shqiptare që të përkujdeset seriozisht për përmirësimin e kësaj gjendje. Sipas tij, Parlamenti i ri shqiptar duhet të bëjë të gjitha përmirësimet ligjore për të bërë të mundur zbatimin në praktik të konventës së OKB-s për të drejtat e PAK. Ndërkohë Tafaj bëri thirrje qeverisë së re të qëndrojë iniciativës ligjore për miratimin e projekt ligjit për përfaqësimin e posaçëm demokratik të PAK në 100 ditët e para të qeverisjes. I bëjmë thirrje parlamentit dhe qeverisë së ardhshme që të marrin seriozisht këto vërejtje dhe të bashkëpunojnë me grupet e aftësisë kufizuar për të përkujdesur më seriozisht për gjendën e tyre të vështirë ekonomike.